Olta Agigjari deklaroi se do t'i prish dasmën Kiarës dhe Luizit. Kjo do të ndodh vetëm nëse çifti nuk e fton në dasëm. Olta Agigjari ka bërë së fundmi një diskutim me ndjekësit, ku padyshim pyetjet rreth Big Brother VIP kanë zënë vendin kryesor. Mes tyre një nga pyetjet ishte nëse miqësia me Luizin do të vazhdoj dhe a do të marrë pjesë në dasmën e famshme të Kiarës dhe Luizit. Olta shprehur se miqësia padyshim që do të vazhdoj jashtë me Luizin, pasi si pas saj ata kuptoheshin mjaft mirë. Përsa i përket dasmës, pa tjetër që aktoria do të marrë pjesë, por nëse nuk e ftojnë, duhet të presim që Olta të prish dasmën, siç edhe ka lajmëruar.